Miq Prizmës. Këto ditë kam bërë 2-3 klipet cilat sigurisht kanë të bëjnë edhe me dokumentin e Edi Ramës që quhet Besa. As kam qenë, as jam, as do t'jem kurrë me dokumentat të tilla që marrin për bazë, i referohen edhe bëjnë leitmotiv të tyre një zakon, një kod zakonor shqiptar i cili ka vepruar në mungesën e shtetit, mungesën e ligjit. Sigurisht ai është një kod nderi, kod që duhet vlerësuar, respektuar për nga ana historike dhe të trashëgimisë tonë fantastike, por është një kod i cili ka vepruar në mesjet dhe kur vepron sot, vepron në kundërshtim të ligjit. Dhe Rama duke dashur të bëjë gjithmonë folklorizmin e vet, ashtu si kundër e ka ai zakon. Ju paraqet vetëve, po ja paraqet edhe popullit shqiptar. Si një dokument që do të vërtetoj një lloj besimi, bese që ka midis tij votuesve, midis tij shqiptarëve, midis tij administratës, midis tij shoqërisë shqiptare. Po për mua është gabim, nuk funksionon. Është një projekt adoleshent, jo ligjor, jo modern, jo i 2026-ës, është një retrokulturë e cila i bën thirrje koshiencës, ndërgjegjes shqiptarëve që në të vërtetë sot kanë një defekt të madh. Jo pabesim të kodit zakonor të tyre, po pabesinë e madhe ndaj ligjit. Shoqëria shqiptare vuan sot nga moszbatimi i ligjit. Edhe përpara shoqërisë shqiptare në vujtje të tillë është administrata e vetë Edi Ramës, klasa politike e gjitha, 360 gradë, dhe në përgjithësi ajo që pastaj unë i them shoqërisë shqiptare. Jo populli, se shpeshherë thuhet fjala popull. Unë përdori fjalën tjetër, e cila i përmbledh në përgjithësi popullin, po atë që është shoqëria shqiptare, që merr pjesë, është votuese. Edi Rama nuk ka marrë besën e 856.000 votuesve të majorancës sotme. As ju ka dhënë, as ju ka marrë besën. Ka marrë ligjërisht votat për të shkuar atje dhe për të bërë qeverinë, për të zbatuar ligjet, jo për të mbajtur besën. Në këtë pikë është një egzagerim i cili pastaj shkon e ku shkon edhe na kthen në folklorizëm. Dhe kjo është gjëja më e keqe, se mirë folk politikun dhe folk bolshevikun Sali Berisha, që s'ka asnjë lloj bese, as ligjore, as kushtetuese, të asnjë lloj gjëje, asnjë lloj forme. Po tash edhe folklorizmat e Edi Ramës me dokumente që shkruajnë besa, duhet të kuptojmë që kemi shkuar në 2026 duke përmendur shtetin ligjor dhe jo kodikët e shqiptarëve që nga 1450. Mjaft më me folklorizma se na keni mërzitur shumë. Na keni mërzitur në mënyrë të jashtëzakonshme dhe rasti më i bukur për të treguar besën ishte rasti i Agron Shehet. Njeriu i cili ka shkuar, ka dalë në tilt, tash i është djeg trefazori i tij, nuk i punon as truma, as pompa, i është hap kafaze, janë këto shprehjet e sotme. Dhe bën marrëzira nga më të çmendurat duke treguar që nuk është njeri i pabesë, po një njeri kundra ligjit. Është një person që vepron kundra ligjit. Me të vetën grabit i merr një sekretare aty të shkretës, Rrezik Zezës, po e gjen gjë, po domethënë Rrezik Zezës, sepse e trajton në mënyrë të jashtëzakonshme duke marrë një dokument që është kredencial, është deri një farë mënyrë sekret të një marrëveshje tonër prej 302 milionësh me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nuk bën. Është konfidencial. Ai e merr dhe ik me vrap. Mas një gjysmë ore ose mas një ore do ta kishte në tavolinë, realisht. Jo, e merr përpara dhe ik me vrap. Ik me vrap se sigurisht është akuzuar, i kanë gjetur. Nuk i punon truri mirë. I kanë gjetur dokumentacione, abuzime nga më të ndryshmet, edhe sigurisht është i sjeton mirë me veten, është bërë një person i cili e çon veten, deputet e çon veten që të kapet duke vrapuar masi ka grabitur, se kështu i bie të jetë, një dokument konfidencial.
edhe sigurisht e kanë quar për në SPAK, ta studiojnë SPAK, por parashtojnë 60 ditë, funksionojnë, po këto nuk janë çështje të besës. Këto janë çështje të ligjit. Prandaj po them, ne jemi të pabesë me ligjin. Ndërsa Rama kërkon të jenë edhe të vetët, edhe ata që i quhen të vetët, të besës. Por e kërkoj të jenë ligjor, çfarë bese këtu, çfarë besa këtu. Çfarë bese mund të ketë, Agron Shehe ka kry puna e tij me besën. Është myll, çfarë beset ka ai? A i thyen ligjin. Thyen ligjin, mor jo besën. O kryeministri jon. Apo do të çosh ke Sali Berisha, i cili nuk do të votojë. S'do të votojë marrëveshje me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Urren Amerikën, ajo dihet. Është në thelbi i tillë dhe thotë, "Jo, ne jemi dakord, por ka procedura antikushtetuese." Ti pike, sa herë nuk ka qenë dakord të votojnë, sa herë ka qenë kundër Amerikës, është marrë me procedurat. Dhe kush? Ky që thyen gjithë kushtetutat dhe procedurat e botës. Imagjino një njeri që ka hedhur një katun në erë duke thyer çdo lloj kushtetutë dhe procedure, ka vrarë 26 vete, ka plagosur 300, tash i thot procedurat. Ky njeri që ka vrarë në bulevard, ka thyer çdo lloj procedure, ka ndërtuar një rrugë që quhen rrugën e kombit pa projekt, pa procedura, pa tender, thot kushtetutën, ky far burri me kushtetutën. Ky far kriminali vrasës i njerëzve kërkon tashi na tregoj ne procedurat, gjykatën kushtetuese bashkë me atë bardhin, cilët ju vranë një njeri në Elbasan. Kur drejtonte ky, kur merrte ky njerëz, cilët vrisnin njerëz. Imagjino çfarë derbederësh janë, çfarë tipash janë këta. Kështu që kryeministri jon kujdes me këto letrat e besës. Besën ti ta kishe parë mirë kur ke vendosur një që t'jep leksione tash për besën, Mariana Koçekun, e cila është thyer se 2 herë e besës. Një herë kur ja ka thyer duke gjinës vetë, sepse është bashkuar me socialistat dhe komunistat, dhe të dytën herë kur ju ka dhënë besën socialistave dhe komunistave, sipas atyre, gjithmonë, edhe sigurisht pastaj ju ka ikur. I ka prerë në besë shkurt muhabeti. Por besa ka një koncept, dhe në kodin zakonor. Një person që mund tjetë edhe vrasës, si i hallit edhe vrasës i vërtet, kur shikon një derë dhe shkon ke ajo derë, i thot jam në besën tënde, jam në dorën tënde, i zoti shtëpisë aty mendohet mirë dhe pastaj ka 2 rrugë. O i mbyll derën e thot nuk je në besën time, largoju prej këtu, ose jep besën, e fut në shtëpi edhe hasëm qoftë, dhe ai është në besë ti. Ky është koncepti i besës. Të gjithë të tjerat janë koncepti i ligjit. Dhe ne nuk kemi thyer besën 2026. Nuk kemi njerëzit e këqit thymjes besës. Po jemi njerëzit e këqit thymjes ligjit. Ne kur nuk i kemi dhënë prej 1920-s kur kemi shtetin ton modern, besën ligjeve, besën shtetit. Dakord, kryeministri jon, ky është edhe problemi. Problemi i madh që kanë shoqëria shqiptare, deri kryeministri shqiptar, me besën ndaj ligjit, edhe jo me besën ndaj kanunit, ndaj kodeve zakonore tonat. Kemi problem me ligjin. Duhet ndërtojmë shtetin ligjor, jo shtetin e besës. Dakord, kryeministri jon. Miqtë Prizmës. Sot me ju desha të bisedoj edhe të jap mendimin tim, kryesisht opinionin tim, për disa slogane, titullime, etiketime të dikurshme që kanë kaluar tashmë në atë që quhet sitë e historisë, janë situr, edhe që përdoren fajsisht, sipas me në 2026. Dhe në Shkodër kanë një lloj dëshire, një grup njerëzish, janë pak, me të drejtën, që protestojnë, që i bashkohen protestës Tiranë. Nuk kam asnjë paragjykim për to.
Nuk kam asnjë paragjykim deri në momentin që ata protestojnë për shumë elemente të cilët sigurisht ja vlen të protestosh edhe ti, nuk e di, ti bësh akuzën shoqërore çdo lloj magjorance, çdo lloj klase politike, për atë që ti mendon që me të vërtetë tash këtu është bërë keq dhe vazhdon të bëhet keq. Pra, unë për ato pak njerëz që dalin, shumë pak njerëz, sepse 3, 4, 5 gazetarë dhe 15 vetë që dalin aty, nuk përfaqësojnë asgjë. Por gjithsesi, edhe pse s'përfaqësojnë asgjë në raport me qytetin, mbase një pjesë e madhe e qytetit nuk del, nuk bashkohet me të, po është me mendimet e tyre. Kështu që në këtë pikë, unë nuk është se kam ne gjë me të, asgjë s'kam, absolutisht. Egzagerimin tash me thirrjet e tyre, këtu tash kam probleme dhe unë ka probleme dhe qyteti. E para që thonë, po i merja nga largë është Rama në Burg Berisha në Burg. Tash kjo është dëshirë. Në demokraci nuk mund të jetë as urdhër, nuk mund të jetë as zhvillimi nesër. Në demokraci, Rama në Burg dhe Berisha në Burg e fut drejtësia, nuk e fusin thirrjet e turmës. Sepse turma, përpara se të dilte kjo turmë që del në Shkodër dikur dilte dhe bërtiste. Sabotatorët në litar, kulakët në litar. Turmi ishte edhe ajo. Dhe çfarë po i bënte thirrje? Futeshin në litar, të varreshin, armiqtë e popullit që ishin shpallur bas 1945-s. Sigurisht që i organizonte dikush, edhe sigurisht që ato e ndiqnin, po ama për të bërtitur, kështu bërtitnin. Sabotatorët, kulakët, tradhtarët në litar. Tash do thoni ju, a është Berisha për Burg edhe Rama për Burg? Nuk e di, këtë e vërteton drejtësia. Ne mas e mendojnë që janë, po këtë e vërteton drejtësia. Dhe ne nuk jemi ajo pjesë e turmës e nxitur nga politika që dalin ky në Burg ai në Burg, ky në litar ai në pushkatis. Unë nuk jam kështu. Pra, ajo që dua t'ju them është që kjo lloj shprehje, kjo lloj thirrje nuk ka të bëjë me demokracinë. Është pjesë e diktaturave dhe pjesë e linçimit politik dhe filozofik. Dhe nuk ka që t'jetë e bukur. Megjithatë ata thrasin, edhe duket sikur mbajnë një ekuidistancë midis partisë demokratike dhe partisë për të evidentuar që janë ndryshe dhe socialiste. Rama në Burg, Berisha në Burg. Ta dini që këta nuk e fusin në Burg, dhe s'kan për t'i futur kurrë në Burg. Se thrasin këta. Sepse ai është moment linçimi dhe moment turme, e cila pastaj nuk din çfarë bën. Tjetra, thirrja tjetër, akoma më e keqe, akoma më e shëmtuar. Shumë mirë që kanë dalë dhe po protestojnë. Po çfarë lidhje ka Shqipëria e shqiptarëve, vdekje e tradhtarëve? Kjo është turma akoma më e keqe. Është thirrje akoma më e keqe. Kjo lloj thirrje ka qenë dikur e ballistave në 1941, 42, 43. Bile filloi edhe 44 me gjermanët. Balli Kombëtar ka pas një bashkëpunim, quhet Parti Nacionaliste, bashkë me Legalitetin, por Legaliteti nuk u bashkohej kaq shumë me pushtuesin. Balli Kombëtar po, e ka bërë këtë. Dhe sigurisht pastaj, fajet e komunistave më vonë është se i futën në përburgje dhe i persekutuan. Po kjo vjen mbas 45-s. Deri 45-ën, Balli Kombëtar thoshte Shqipëria e shqiptarëve, vdekje e tradhtarëve. Dhe kush ishin tradhtarët? Tradhtarët ishin po shqiptarë.
Në demokraci nuk ka tradhtar, t'ju mbushet mendja dhe këtyre që dalin këtu dhe që thrasin, evokojnë një parrull para 80 sa vitesh, 90 vite, 80 sa vite. 85 vite, 84 vite, 80 sa është mosa Sali Berishës, edhe më tepër. Vite e revokojnë dhe sjellin në 2026 Shqipëria e shqiptarëve, vdekje tradhtarëve, se këta e kanë tradhtar tash, po tradhtari çfarë bën sipas tyre? Duhet dënuar me vdekje. Dhe turmat dënohen me vdekje, vdekje tradhtarëve. Si mund të lejohet, si mund të mendohet kjo në demokraci? Si jemi në demokraci, thonë ata, dhe janë gati të përleshet të vrasin shqiptarin tjetër. Po mirë, nuk ju maftoi 45 vite që vritte shqiptarin e pushkatohet ai me urdhër të popullit, thotë. Popullin në kokër të gjumit, vite sigurimi shtetit, thotë ti je tradhtar, hajde të pushkatoj. Si ka mundësi, si mund ta bëni dot këtë? Vdekje tradhtarëve prap, 2026 kanë kaluar 36 vjet nga një viti 1990, prap me tradhtar ju. Po mirë, kështu do përfundoj puna, merre herë tradhtar këtu, mbetën vetëm me tradhtar. Sa herë merr pushtetin ai tradhtari, pastaj çfarë do të bëjnë? Do të shpallin tradhtar të tjetrin, ta vrasin. Është një parrullë ndyrë, është një parrullë që nuk funksionon më. Si po ata thonë në krenari, Shqipëria, shqiptarëve, vdekje tradhtarëve. Dhe e din për kënaqësi këtë, e din për mrekulli, për bukuri. E keni gabim, jeni në faj. Demokracia nuk njeh tradhtar, njeh njerëz të tjerë që kanë mendime të tjera. Ndoshta edhe antagoniste me ju, po është kundërshtar politik. Tradhtar i vendit është ai që prap nuk është në duhet i paraqitesh, duhet i dalësh përballë kushtetutës ta kuptosh se kush është. Ai që merr sekretet e vendit tënd dhe ja shet. Nuk ka tradhtar në politikë. Nuk ka tradhtar në një vend ku ndrohet pushteti pluralist. Ka tradhtar në diktaturë. Ata shpallin tradhtarët, vrasin. Dhe këtë punë e kanë bërë. 45 vite e kanë bërë dhe ata në 42-shin, 43-shin, 44-ën. Bashkoheshin me armikën dhe i thotë këty tradhtar. Ishte vetë me pushtuesin, rreshtohesh me të, i thotë tradhtar këtyre që ishin kundër. Ishte luftë civile, shkurt. Dhe pastaj komunistët erdhën, pa shpallin tradhtar këta dhe i pushkatonin. Ata vritin në atë kohë, këta vritin të kohë. Atë kjo ishte luftë civile, ishte gjakderdhje. Hajde ndaje se kush ishte. Dhe në 2026-ën, Shqipëria shqiptarëve, vdekje tradhtarëve, është gabim që në radhën e parë, sa hap gojën, je duke bërë një faj. Sepse po i vjen nesh demokracisë. Ajo turmë që thret ashtu, është një turmë që linçon. Është një turmë e cila bën gabimin e parë, mohon demokracinë. Tjetra, Shqipëria e re. E dini çfarë konotacioni të keq ka Shqipëria e re? Shqipëria e re është quajtur në kohën e diktaturës kinostudio. Është quajtur kinostudio Shqipëria e re. Ashtu e kanë quajtur dhe mbase e kanë menduar mirë, sepse kjo ishte Shqipëria e tyre, Shqipëria e re. Çfarë ka bërë kinostudia përveç lojës fantastike të shumë aktorëve aty? Lojës aktoriale jashtëzakonisht mirë, muzikës jashtëzakonisht mirë dhe shpeshherë disa temave jashtëzakonisht mirë. Çfarë ka bërë tjetër? Asgjë më shumë dhe asgjë më pak por propagandë. Propagandën e partisë. Nuk mohoi absolutisht lojën aktoriale të aktorëve. Nuk mohoi absolutisht muzikën e filmit. Arritjet e mëdha të kinematografistë tonë nuk i mohoi. Dhe nuk jam me ata që thonë ndalojnë filmat sepse ata janë njerëz pikërisht këtyre që thonë Shqipëria shqiptarëve vdekje tradhtarëve. Janë njerëz të çakardisur, të larguar trush, të cilët nuk kuptojnë që kjo Shqipëria shqiptarëve vdekje tradhtarëve nuk mbaron kurrë, është vllavrasje. Pra nuk e mohoi kurrë, por ama Shqipëria e re ka bërë propagandë. Kanë nxjerrë propagandën në radhë të parë. Dokumentarët dhe filmat kanë qenë propagandistik.
kanë bërë politikën e partisë shpeshherë dhe shumë herë tregonin jo të vërtetën. E manipulonin, e zbukuronin, që ne e kuptojmë dhe sot e kësaj dite se çfarë kanë bërë. Pra është një gënjeshtër propagandistike e një sistemi diktatorial. Dhe këta i thonë Shqipëria e re të sotmes. E bukur është se ka qenë dhe një ekspozitë e madhe që është quajtur Shqipëria e re, ku futeshin brenda arritjet e mëdha, fitoret e mëdha ekonomike të socializmit, kooperativa, uzina, fabrika, që sigurisht shpeshherë ishin fitore, sigurisht shpeshherë ishin të gënjeshtërta, që nuk mbulonin shpenzimet, që ishin të dështuara, që ishin propagandë, që nxirreshin aty kur të vinin marksist-leninistët të bëshin fotografi dhe t'ju thuhet shiko sa e madhe, sa e fuqishme, ndërkohë që kishte rrypin e shtrënguar shqiptari, Menderius nuk kishte çfarë të dhiste se nuk hante. Ishte propagandë e jashtëzakonshme. Dhe këta gjejnë po të njëjtin emër, Shqipëria e re, e keni gabim, por kjo është që të mos njohësh historinë. Nuk mund të jetë Shqipëria e re kur jemi në kohë të re, jemi në 2026. Shqipëria e re është si ndërtuar ose keq mirë është 1990. Kemi kaluar nga një regjim në një regjim tjetër. Regjimi vetë përmbysi veten dhe u krijua një regjim i ri, i cili sigurisht ka pluralizmin, ka demokracinë. Nuk futesh në burg për politikë, nuk bëhen shumë element, nuk janë kufit e mbyllur, që thot një idiot aty se Shqipëria 3.200.000, 3.300.000. Ishte 3.300.000 Shqipëria Enver Hoxhës, por ishte në saj se ta fuste plumb shpinës kur aratiseshe, sepse ishte izoluar. Në momentin kur u hap, dolën mira jashtë, mos qoftë milion. Pra dhe Shqipëria e re është një gjetje e gabim. Është një gjetje e cila sigurisht nuk ka përballë dhe nuk shef në fytyrë mirë diktaturën. Dhe më vjen keq, pikërisht pse është kështu. Dakord miqtë e mi?